mundet... Prese, prese më pas. Një ndërhyrje të vogël. Po, një shkurt edhe, Barbara. Vetëm një gjë të vogël. Unë dëgjoj me shumë interes të gjithë dhe respektoj mendimin e secilit. Unë jam e djathtë. Por unë nuk mund të them që socialistët nuk kanë sjellje morale. Jo, jo, nuk tha, jo, jo, jo. Ta reagojnë morale. Kanë instiktin politik matur, instiktin partijak dhe farekisnor, dhe krajnor. Dhe krajnor. Është instikt, unë nuk thash se morale, se s'muta, nuk u mendoj atë punë. Okej, okay, rregull, atë se po thotë ja, edhe në rezultat nuk ka luhatje në numrat në votë. Pra është vot instiktive, një korp e djatha është më emancipuar se nuk ka vetëm vot instiktive, ka edhe vot abstenuese dhe këtu fillon zgjidhja. Tre palë zgjidhje. Nëse mundem. Okej, e paska marrë. Por edhe një gjë. Se është fakt, dhe është e vërtet, që? Dhe këtë ne që jemi këtu do të themi, si mas deklaratave të KQZ-s, janë 180.000 votus të cilve jashtë nëshu qendra e votimit dhe kanë shku nga një rreth, a nga një bashki, në një bashki tjetër. Dhe në qovë se kjo është fakt. Çdo zgjedhje ka pas shu, zonja të palë, zgjedhje ka pas nga një... Nga një... Por nga ana tjetër. Kë... Në kushtet që ka hi... Sa... Si e politikane, nga sa delti dhe takon njerëz, nuk i ndjen që janë të lodhur me politikën? Po ta bëj pyetjen tjetër. Në gjithë botën njerëzit janë të lodhur me politikën, por në Shqipëri nuk është se janë të lodhur thjesht me politikën. Pra, Fevzo, është e vërtetë ajo që thotë. Shkon politika e emancipohet me këtë mas. A shkon leadershipi e emancipohet me këtë mas çdo ditë, Fevzo? Ore ne kemi. Jo, ne kemi termometër unë mas çdo ditë me 3 ditë ndryshe. Nëse nuk realizoni se këtu mafia ka një ndikim shumë të madh. Dhe parat e drogës, ka një ndikim shumë mas 2 vjetës do bëjt një të një. Një sekund. Po që do bësh? Po që do bësh? Po që do bësh? Po që do nuk ndikojnë. Ndikojnë, ja më të të ti pranë gjitha. Po atyrë që më thu, 200.000 veti ka heq. Po atyrë, droga ka hi me pare. Po këto si zhidhë, do të zhidhë. Klimi ka vendosë për mas me dalë me butu zonat të tëra. 200.000 veti ka heq. Po atyre si do shkosh, mas 2 vjetës do shkosh ti umbë gjithë Shqiprinë pare. Ja, ta shkosh të do të bëjt në shimi.